Jo, për Hajde bukë kena ardhë. gazetarë, lironi sallën. Jo, veç nuk jeni punëtor këtu, veç puna jem. Puna jem të kontribu, a jem që të shteta ju. Me diskutu çështjen e juj, problemet e juja, a për skenare, për skena, kem interesu. As na që na Ndali sta telefon Allah ile. Gazetar. Kryetar, apo ja kërkon një liru këto, ose... Gazetarët e kanë të drejtën e qëndrimit dhe unë nuk kam të drejtë mi largu jashtë. Këtë do ta kemi të qartë. Edhe intervistë. Intervistë dalë fill se ta kry takimin, se s'jam që i frigu hiq kërkuj, dalin intervistona me juve. Kjo takim i mbrendshëm, nëse doni me diskutu çështjen e juj, problemet e juja, a për skenare, për skena, kem interesu. As na që na orë për skenë. Kena, a skenar? Jo, për Hajde bukë kena gazetarë, ardhë. Lironi sallën. Liruar gazetar. Jo. Ulëm e diskutojmë, këta punëtor janë punëtor tënë. Aty unë nuk guxoj me i kërkun. A bëni ti ja vetë ka thonë para klinikës, të rëllës nuk jeni punëtor këtu, veç puna jem. Puna jem të kontribu, a jem që të shteta ju. Edhe po duhet që po të vjetë, e që kemi punu që sa vjet, e jo me ata që i kanë marrë kompania vetë, që tash i kanë marrë që 4-5 muaj. Mundët me penalisht me reagim, me thonë falë, zotni, kush je ti? Valla, unë jam kryetari i sindikatës. Kush janë këta? Po jam punëtor. A ka kontratë? S'ka kontratë. Pse ma Jo, ne kemi na pse jem punëtor të mëshëm që kjo ne kemi veç pak, veç pak, veç pak, veç pak, veç pak, veç pak, veç pak. Të 26 vjet punojmë na. Realisht, do më thonë, kompanisë Skifteri i ka skadu kontrata. Po duhet në morë dhe ndemos, po po pazare me neve, me na kthy me shtet, me na kthy të pak në atë diçka. Për sa ket rinia, ket na e kena Ky ministër dhe kjo qeveri do të na udhërheqë. Nuk po bëj çështje politike, po për familjen. Se po familjen në nevojë. Dhe që ka, ku mos e harroni këta.